Shifteve janë shumë të mëdha. Natyrisht secili kërkon një dashuri perfekte, një dashuri, po them prap, të romancave hollywoodiane, gjë që shpesh nuk rezulton të jetë e vërtetë. Cilët janë faktorët të cilët e mbajnë një dashuri të suksesshme dhe një lidhje të suksesshme? Në fakt, kur flasim për dashurin, për atë dashurin ideale, gjithë faktor, gjitha teorit, vim poshtë, thjesht ajo është një emocion, madje emocion goxha kompleks, i cili vjen natyrshëm pas forcime dhe nëse veç ekziston si ndjen, atëherë s'kemi nevojë shumë mi dhonë zërë për me majtë gjallë, ose çka do që na tentojmë për me rritë në çfarë do forme. Natyresht, a mirë mbahet, ka edhe diskutime, mënyra që na thjesht najherë përshkak të rutinave kemi lanë anash vetën ose partnerin edhe atë ndjenjën e dashurisë, edhe pse kemi aty mbrana thjesht kemi pas të pamundur, nëse më quajt ashtu, me shpre. E ka mënyra, ka faktor cilët na ndihmojnë me majtë gjallë atë ndjenjën e dashurisë. Por çka është më rëndësi është që na me u kujdes edhe me qenë në kontakt me veten tonë fillimisht, me ditë me dashtë edhe me ushqy ndjenjën e dashurisë ndaj vetës fillimisht, vetëm ashtu mandej kemi me qenë shumë më të dashtun edhe me tjertë, qoftë për partnerin, qoftë me njerëzit e tjerë, familjen, shoqërinë, e gjithata njerëz që kemi raporte ose kontakte ditore. Mirë, sot shumë çifte mund të jenë gëzuar me fasit e njëri tjetrit, por kemi edhe shumë persona të cilët ndoshta janë zhgënyer nga mos kujdesi i tjetrit, gjysmës tjetër të tyre, nëse mund ta themi kështu. Dhe shpesh ndodh që sidomos në lidhjet e reja partneri mund të mos i njohë mirë pritshmërit e tjetrit, pritshmërit për një mëngjes romantik ose për një dhurat ideale për dikë tjetër, gjë që qënë të komunikimi direkt, që besoj edhe është qelësi i gjithë shkaje në jetë, një komunikimi mirë mes dy njerëzve. Po, dallon ajo gjuha e dashurisë, dikush e shpreh dashurinë përmes dhuratave, dikush përmes përqafimeve, dhe ka forma e forma ku partnerët shfaqin dashurinë mes tyre. Ndonjëherë këto ditët që janë të përcaktuara edhe mund të shkaktojnë të lashe mes shifteve, sepse pritjet e njërit partner mund të jenë ndryshe prej pritjeve të tjetrit dhe mund të kenë asnjë konflikte të vogla. Gjithmonë lëndohemi më shumë nga personat që i dojmë më shumë ti, kështu që një mungesë e atë kujdesit për këtë ditë ndoshta edhe mundet me lëndu dikën, por që natyrisht kjo ka shumë rëndësi prej raportit që ata e kanë ndërtuar çiftin në mes vete, sepse ata me siguri kanë festuar disa herë Shën Valentinin ose nuk e kanë festuar, është zgjedhje e çifteve mbi të gjitha, edhe mënyra që ata e shprehin dashurinë gjithmonë mbetet një zgjedhje mes tyre. Nëse kanë mënyra të tjera të ndryshme nga njëri tjetri për me shfaqje dhe me shpreh dashurinë, është mirë me i komuniku këto gjana, me i diskutu, sepse çashtu çështa edhe te komunikimi është gjithmonë ai çelësi që i zgjidh konfliktet. Kur na e shprehem emocionin edhe ndëgjojmë tjetrin derisa e thot, gjejm një gjuhë të përbashkët gjithmonë. Nëse na ndrydhemi, nuk i flasim pak nësit, tjetri asnjëherë s'mundet me ditë çka jemi tu bluit në përmendjen tonë, kështu që mundet me bosjellje të cilat janë në kundërshtim me nevojat tona. Mandej këtu fillojnë ato konfliktet. Kështu që le të shprehin sa më shumë emocionet, qoftë pozitive, qoftë edhe ato na her pak nësitë emocione të tjera që mundem me i pas në çift. Po për dikë është më e vështirë ti shpreh pak nësitë tek partneri ose tek partnerja. Si do ta udhëzoni të veprojnë këta persona që kanë vështirësi të shprehjes së emocioneve të thella të tyre? Jo të gjithë arrim fillimisht me kuptuar çka po ndjejmë, çfarë emocione kemi, mandej e kemi shumë të vështirë kur vjen puna me i shpreh. Disa njerëz thjesht janë më të ndrojtur edhe më të mbyllur në këtë aspekt, e kanë vështirë me i thonë ato që i ndjejnë.